Dhe i shoki ditë në xhami ishte duke u fal. Edhe sa mbaron namazit, i vjen një njeri u thar. Tha o Muhammed, o pejgamber. Tha po, tha kam ushtu gjatë. Për të fjetur s'kam vend. Ushqim kam kohë që s'haj. Më gjej zgjidhje. Gjej zgjidhje. E profeti Muhammed alayhis salam kishte thjesht, kishte plot burra në xhami. Zemër mdhej. Po jo me kushtet mdhaja, po zemër mdhej. Tha, a e merë njëri këtë mikë në shpisë sonte, ishe namaz i fundit, jatësia. Edhe njëri dorën, qas, pa maru profeti mirë, tha, unë e marë. Tha, zodit ashtë përbeft. Po kjo që tha e marë, se ditë e mirë qëfar kanë shpia, si është situata, ka për mikun apo s'ka. Edhe e fundi mikun e uli shkon ke gruja. Tha, kemi gjosot se kam marë mikë. Tha ajo, për Zotin, kishim vetëm për familje, s'kemi gjo plus për sot. Tha, s'ka problem mos e ngrezori, se po na ndihmon Zot turp, po na ndihmon miku. Tha, do t'a shtrojmë sofrën, do hajnë fëmijët dhe miku, ne do bëjmë sikur do ushqemi, po nuk do hajmë gjë. S'na gjen gjë i natë, që ne mos t'hajmë. Po për mos rranë sy e uli pak atë dritën e qiririt apo të kandilit, e uli që mos bishin sy. Edhe se, po t'i thëshin ato që ka për ty o mikë, s'ka për ne, iktej, se dhe zente turpi. Tha, nuk do t'i tregojmë. Do hajmë miku, do hajmë fëmit, ne do bëjmë sikur do hajmë, do afrojmë duart, mos do marim nga ushimi se nuk ka për gjithë. Që të ngopet ai që ka arë se ka kohë që nuk ushjet, edhe fëmit se nuk kuptoj. Edhe e vendosë. Njerëzit, kry që kështë arë, edhe fëmit, hanin, këto e ullën ndreqimin e kandilit dhe bërën si kur sheshin dhe atë na të ranë të ullit. Fmit ranë ngopër edhe miku mendoj se aty kanë hëngër gjithë edhe ndoshta ka kjo shpi bëllëk, s'kisht ajo bëllëk. A i kështë mbret dorën gjami me marë shkërdimin asaj që me pas zemën e marë. Edhe fjetën atë natë. E ky person qohet dhe shkon për sërpan gjami. Sa shkon, shkon gjami, askush se ditë e historinë. Pejgamberi Muhammed a.s. ke dera i vjen, tha, o njëri. Tha, po, pejgamber. Tha, Zoti gjithësisë është mrekullu me atë që keni bërë mbrëmë me bashkëshortin tuaj. Pa e ditë asni, i madhi Zotë në përmjetë, që pa i të mirë dhe kështë lajnur. Tha, ajo që ke bërë ti dhe bashkëshorti ajo dhe Zoti gjithësisë është knajshë. Kurani thot për këtë histori që ka ndodhur ka zbrit ajet dhe ka thonë o ju thiruna ala infuzim o leu kane bi khasas. Tha pati për atyre njerëzve të nivelit shumë të lartë që kur janë dy gjëra të nevojshme apo është diçka dhe mund ta marrin dy palë i japin prioritet të tjerëve para vetes. Ka disa në nivel aq të lartë, zemra aq të madhe, zemra aq të butë, nivel aq të lartë, besimtar aq të mirë, sa kur është diçka në mes dhe do e marrë vet ose tjetri, nga zemra madhe i thotë, s'ka problem, mirë, t'i jap ty prioritet për para vetës ti. Në emrin e të madhe, Zot i shofshim ati vaj, jo kot, jo se është ignorant, jo se s'kupton, mirës është shumë i menqur,